Në komunën e Ferizajt aktualisht veprojnë tri kompani të ndryshme publike, pastërtia, ambienti dhe stacioni autobusve. Me qëllim të bashkëpunimit, komuna e Ferizajt në fund të prillit ka nënshkruar një marrëveshje për mes të cilës kompanitë publike ofrojnë shërbime ndaj hapësirave publike, zyreve e parqeve. Me datë 27 prill, ne kemi arritë një marrëveshje me dy ndërmorrit publike lokale, këtë rast edhe me ambientin edhe me KRM pastërtinë. Për fush veprimtarin edhe për punë të cilat ata i kryjnë për komunën, duke marrë parasysh për bazë dhe ligjet që janë aktuale, konkretisht ligjin e prokurimit publik, që neni 9.4 i cili e rregullon këtë çështje. Të ndërmorja publike në pole ambiente, në fush veprimtarin e vetë, përveç mirëmbajtjes së parkingjeve, apo menaxhimit parkingjeve publike, ne jemi kujdes që t'ju dhëmë punë, në këtë rast mirëmbajtjen e hapësirave publike, duke përfshi oborët e institucioneve publike, si dhe sheshet e ndryshme apo porçet e ndryshme të cilat veç janë në përfshatën dhe regjionet tjera që nuk i kanë posë më herët. Domthonë, është diçka e re edhe për komunitetin, po edhe për institucionet, duke përfshi zyret e gjendjes civile, qendrat e mjekësisë familjare, ambulantat në përfshatra, porçet që janë në përfshatra, dhe regullimin apo mirëmbajtjen e këtyre hapësirave që janë në përgjithësi duke përfshi lapidarët e kështu me radhë. Domthonë, marrëveshja është nënshkruar me datën 27 prill dhe një prej arsyeve që është nënshkruar marrëveshja dhe i kemi harmonizuar raportet me këtë ndërmarrje është pikërisht edhe rritja e pagave që e kemi diskutuar që do të ndodhë domthonë ditëve në vazhdim. Nga kjo marrëveshje, KRM Pastërtia do të përfitojë 1.200.000 euro, ndërkaq 80.000 euro për deponitë ilegale, teksa buxheti është ndarë edhe për kompaninë Ambiente. Te KRM Pastërtia, gjendja është pashto e njëjtë, domthonë përveç grumbullimit edhe menaxhimit mbeturinave, që është fushëveprimtarinë e vetë, ne i kemi dhënë edhe punë tjera, pikërisht me marrëveshjen që kemi nënshkruar me datë 27 prill. Në këtë marrëveshje janë të përfshim pjesa më e madhe rrugëve të qytetit, domthonë ku përfshihet larja dhe fshirja rrugëve, pastaj mirëmbajtja e këtyre rrugëve, mvarësisht nga kërkesat e komunës, si dhe pozicione tjera të cilat lidhen pikërisht me këtë rrugë. Njëjtën kohë jemi kujdes që në këtë marrëveshje të futen edhe mirëmbajtja e hapësirave publike nga deponit ilegale, qoftë ato të administrisë apo edhe këto deponit nga ndërtim demolimi, të cilat diku janë të ndara rreth 80.000 euro, ndërsa marrëveshja për KRM Pastërtinë në fotin 3 vjeqarë është të planifikuar me rrëth 1.200.000 euro, duke i përfshi pastaj edhe deponit ilegale që këtë vetë janë të ndora 80.000 euro. Sa i përket ambientit, se arrohem më potencu, këtë vetë janë të planifikuar me 130.000 euro, vitin tjetër 150.000 euro dhe në 2025 160.000 euro, me mundësi të rritjes së këtyre burimeve financiare në varsisht nga performanca e këtyre ndërmorjeve publike.